Përshëndetje Nadia Mia. Mirëmëngjesi Nikol. Kanti. Të përshëndes se dje të thash mirëmbrëma, se komunikuam pak në personal mbrëmjen e djeshme, sot them mirëmëngjes. Po dje edhe një mendim për drejtuesin politik në qargje, nuk di sot. Çdo të më thuash pak shkurt. Apo më lejon që të bëj publik mesazhin që i ke dërguar Flamur Nokës edhe Sali Berishës? Apo i ke vetëm personal edhe? Ja, ata kanë personal. E ke personal, okej, mirë. Atëherë të falenderoj që mua ma dërgove, ose unë e lexova atë që u ke dërguar. Para te jam e sinqert. Po, dhe unë jam opozit, gjithmonë kam thënë edhe një herë, unë jam opozit edhe me këtë njëtën fitof, kjo si jam opozit, e në bo opozit, unë jam opozit. Ja, opozit. Dhe unë jam në ta rejshën gjithmonë që kur shteti një shtetë, është në katër shtylla, am gupten, që nga shtetizacioni, ekzekutivi, edhe drejtësia, edhe media, kur sot në Shqiprin e territ, në Shqiprin e krimit, në Shqiprin që i kota është 11 vjetë jena në terë, në krim, në qaj jena të edhe mirë, unë pëse edhe së ku t'isha votu për te, unë do t'isha, po unë s'kam votu për te, e ja përte, po unë du dhe të kja, si sot në qose gjithë ekzekutivi dhe legislativi dhe tjetë si e banë këtë që mëllak hane sot dhejësiani dhe media dy dhe tjenë opozit ka shikëtune kur sot të dyja këta një në ata edhe stacione jëtë ashtë kuna popër shqiptar kuna Shqipëris më gjithë atë domonin që aki pasi kur hesë me atë qantën, njën tonë që mja pa narku me gurë, për me të një tërtuat akuat në përënë. Nikol, a më lëmua pak nështë atë të bëjnë batut. Do më dhenë, ju thonin qofë se Partia Demokratike, që ti lë kokën për Partin Demokratike, fiton, ti do këtherë socialist, se do t'i është gjithmonë në opozit. Këto po thua? Jo. Jo, e kam racionin të më, një alon racionin sa tjeti dhe me këta më mëzimin e minitën gjerë, nuk më përzef lëngu me partinë sa që fashiste, socialiste, mu më të më thuja të. Po, thejshë do jemë në opozitë sërish, pra. Thejshë do jemë sërish në opozitë, pra, në dojtë tash. E ma socialistë në thonjë, sa të më thonë, dëni, e kuptu. E kuptova, unë du me dojtë dy komat ose kolonat e shteti, të drejtësiani dhe të media dy, të tjenë opozit me gjithë përshet në përshet. Unë këta jam, pra, për këtë flaset, kam bo mesajët ty, dhe unë jam a shetë dje kam volet dhe flaset dhe të ashtonë të krahën të jam. Unë du dalë të, e kam du mjegla zezëmër, a shikojnë mërë ata titra të zërni në kranë mërë. A di kur qatë u bëmër, për Shqipëri nuk ka shtetë, po ka pushtetë mërë. Ka mafja mërë, o hëndi, Shqipëria ka 11 vjetë e hëndu mërë, në Shqipëria ashtë jashtë orbite, nuk e dojtën, vetën mafja, dhe të gjërësurë si me tonë, me këtonë, me rëndë dhe dinë, a shikojnë, rëndë dhe Nikol, Evi Kokalari, që u bashkua me rithemelimi një farkoha, dje, për këta 12 drejtuesit politik në qarqe, për mëndë 2-3 emra, po thoshte, janë këta të sorës, si thoshte, se tani s'po të kuptojmë se ti me këtë sorës, e nduke sigur ke pasur mardhënja po në një histori, po tani në inëzirë këta sorës, të sorësit në gjitha palet. Ata këthej, unë me edhe Kokalorin, aja që nuk e din të qarë ka rikë të ashtë, që aja sa shkën me i stëtë, sa me i ka rikë, sa me i gurë, aja ashtë ashtë e pavenos, me se me kënë ashtë patriote, aja rrinë Shqipëri, e rrinë mëna partijës demokratike, e djathës, jëtë partijës demokratike, se ne e kena pas një rjune e saj në mjërdit, e dinë me punën e kokalorit e asaj partia por që jashtë formu partia ati i tëmë dyoshit tërshë jako sëtë demokratë e këpa këju aja e fisit asaj se unë e di historin prandaj kam lezu ma shumë se për më mblëndën për asë i do tjetë njërë ju që jashtë kritik për atë politikë jashtë do tjetë mërëma shukun jam Faleminderit,
Faleminderit, përshëndes për tele. Unë agron Xhek Markajt, gjithim, unë agron Xhek Markajt. I kam thonë. Faleminderit, faleminderit, marrë një tjetër opinion.